A kena një mesazh për shoqet edhe shokët moshatarët për ty, për e to që janë, që ju kishe thonë? Unë ju kisha thonë që mos ndaloni kur duke ndjekur ëndrat e juaja, sepse pavarësisht se jeta na sjell pengesa të ndryshme, gjithmonë ndjekeni rrugëtimin e juaj. Po, faleminderit, Ana, shumë, pata shumë kënaqësinë që të pata në studio, edhe me të vërtetë e ke begatu edhe më shumë emisionin ton, edhe me prezentimin tonë, edhe me bukurinë tonë, edhe me zanin Faleminderit tonë. shumë. Faleminderit shumë që ishe. Shumë faleminderit dhe juve. E dashur miq, ka qenë Ana Isufi, një super vajzë e kompletune. E di që krejt prind dojmë që fëmija tonë me shkëlqy në verzionet e tyne, se cilin në talentin e vet, në ato se çka zgjedh. Ana ka zgjedh artin dhe prindët e saj po e mbështesin në çdo hap të saj. Një super këngë, një super cover, e që do të keni mundësi ta ndjekni edhe në kanalin e saj në YouTube, është Ana Isufi, apo kanali jot në YouTube.